Elmiroma, mua më quajnë Roland Beko, jam nga Gjirokastra, jam i aktivizuar në politik që prej vjetorit e 90-ës dhe them të vërtetën kam folë shumë në për mitingje politike, elektorale, po ky mikrofon sot ka shumë besh, rëndon shumë. Ashtu si shumica e kolegëve të mi pedagogë që janë këtu, që janë shprehur, e ndjeja edhe unë përgjegjësi të ato dy fjalë nisur nga shkrimi i profesor Fugës që lexoi kolegu para folës. Ishte i goditur titulli "Fol që të të kuptoj, të të njoh". Në fakt në rastin e ministres së kulturës zonjës Mirela Kumbaro ose siç e ka quajtur profesori Lezez mbi buldozer, nuk mjafton vetëm të flasi për ta kuptuar, por duhet që të veproj. Të flasin dhe të veproj për ta kuptuar. Në fakt ajo i ka bërë të dyja. Kemi qenë para disa kohësh në Gjirokastër në një takim që zhvilloi për nder të kujtimit të Musineko Kalares, besoj është shkrimtare së famshme antikomunistes, që ishte një herë socialdemokrate dhe antikomuniste dhe që historia e saj e trisht, por edhe një histori frymëzuese. Këdo nga ata të cilët kanë marrë mundimin të lexojnë diçka mbi të dhe mbi jetën e saj, do ta frymëzonte patjetër. Ishte një model, është një model i rezistencës dhe i kundërshtimit pa kompromis. Befas çohet dhe vetë ministria dhe thot me mikrofonin dhe thot që në fakt Musineko Kokalari është muza ime. Prej saj jam frymëzuar dhe prej saj nga ashtu kështu e tjera e tjera dhe filloi të identifikonte veten me Musineko Kokalari. Njifem personalisht me ministren dhe i shkruaj një mesazh. I them, zonja ministre, duke befasuar i them sepse nuk gjej asnjë ngjashmëri me rastin që ju përmendët me Musineko Kalarin. Sepse, jo pak ditë më parë, kryeministri, e dini atë ngjarjen e famshme në një darkë, ku i kishte degeneruar, i kishte tallur, i kishte përbuzur, familjarisht, disa nga femrat ministre, për fatin e keq, ky është ai, dhe të gjithë ndjehem keqardhje në fakt. Do mjafton të vetëm një akt për t'i parafruar pakës, fare pakës, Musineko Kalarit. Ta kishë kundështuar ministrin, e qeqon nga tavolina dhe të këshikur. Musineko Kalarit e kundështoj e ndrogjën për shumë gjera. Ajo ofroj parajse mbi tokë dhe ajo zgjodhi të vdise e prangosur, e lidhur, e sëmur me kancer dhe e lidhur me tela me gjëmba nga varmiqësi i fundit i cili e qoj në botën e përtej me në rëshe. Ajo zgjodhi këtë jetë edhe pse i kishtë gjitha mundësit të ishte një qendër të blokut, dhe pse jo, të pranonte dhe ofertën e diktatorit për të qenë bashkëshorti e tij. Edhe pse ishim kushërir dhe pak inqest këtu, po vetëm njerëzit e çmendur mundi bëjnë këto, dhe ai ishte i çmendur, natyrisht. Dhe Mirela mjaftonte të mos bënte asgjë nga këto, as ta kundështonte ideologjikisht të Tiranën, as të ndirte në një platformë më të mirë se sa rilindja e tij, asgjë prej gjeje, vetëm të çojë në ato ditë dhe të vendosë të dignitetin e saj, të familjes saj dhe të gjitha grave shqiptare, dhe të largojnë nga tavolina dhe i thoshte qërohu, ti nuk blenë për me, e tjera. Mendova që do të vinde një rast tjetër, dhe rast i erdi. Atë natë bashkë me ju dhe unë kam qenë para parlamentit, dhe thellë 1% në 99% të ndryshe nuk besoja që ajo do të bënte, po 1% të ashtë si djetë, njeri u edhe frimuzojnë në njerë, do t'i kujtoj njeriu ai që kjo e gjonde muza ime, Musineko Kalarit. Por jo, veproj vetëm një prej deputetve, do shta dhe ai vendosur nga presioni, nga tërgjegja punë e ti, dhe bravo i qofte, përshëndesim për akta akt, zotin Majko. Mirela Kumbaro nuk e bërë. Mirela, nëse na shikon, nëse na dëgjon, kishe rastin që t'i hyje në histori. Kishe rastin, t'i thëje jo. Kishe rastin të bashkojshë me qytetarët, me intelektualët, me historinë, me kulturën, me gjithë shkaj që ti ke shqitur dhe që thua se përfajtëson. Mirela, të duhet vetëm një akt i thjeshtë, të qojshë dhe të thoi e diramës jo, këtë nuk e bëjdo. Stop, deri këtu. Dhe do të që bërë një gjithë madhe, pse? Sepse do godiste në zemër sistemin, do godiste në zemër atë sistem i cili sot këtu, nga ju, nga artistët, nga intelektualët, nga profesorët, nga rinia, nga taj që janë këtu dhe nga taj që s'janë, e shikojnë sistemin lakurik. E shikojnë sistemin lakurik.
Shikojnë se si ekonomia e krimit dhe e drogës, e prostitucionit, e gjithë fytyrave që i kanë zirë faqe në Shqipëris në botë dhe në avjentur të komunikojnë me mita në Evropë dhe temi që jemi shqiptarë, sepse me njerë na krasojnë me kriminellet, me trafikantët, me drogaxhinë, me terrorismë. Ky është imazhi që kanë ndërkombëtarët për ne. Dhe Mirela mund ta bënte këtë godisë sistemin sepse gjithë populli do ishte çuar. Do ta kuptonte që këtu ndajet e vërteta nga gënjeshtra. Demagogjia nga e vërteta. Por nuk e bëri dhe nuk ka për të hyrë në histori, por do hyrë në historinë e turpit, sepse firmosi një akt të palishëm. Këtu nuk fillon njëri për lishmërinë. Akti që ka bërë qeveria shqiptare me këtë ligj posaçëm është një rënim i Republikës. Sepse, përveç të tjerave, ka shkelur edhe kartën e autonomisë vendore, e cila thot që këto janë punë të këshillit bashkisë. Ka shkelur ligjin që vetë bën për pushtetin vendor. Ka shkelur dhjetra dhe qindra ligje dhe nuk pyesin mbi ligjin se ligji janë ata. U fol këtu edhe për opozitën. Jam dakord, ka debate, ka diskutime brenda opozitës, u siguroj për këtë, dhe thash jam i angazhuar te Partia Demokratike. Kemi qenë para disa ditësh në Gjirokastër dhe kemi bërë një takim të gjerë me strukturat e kësaj partie, ka qenë rreth 150 vetë në sallë. Në fund u duar trokit, vetëm njëri që tha, digni mandatet, sepse nuk vlen të qëndroni atje. Natyrisht, ato janë vendime politike që do të diskutojmë, po unë personalisht, nëse do të duhet këtë zgjedh midis të qenur, midis partisë dhe teatrit, kur them teatrit, goditjen e këtij sistemi, sepse këtu në këtë godinë, në këtë shesh, këtu është futur gjithë sistemi lakurik. Unë do zgjidhja të qëndroja këtu. Dhe kam ardhur me vetdije që ditën e parë, dhe më zhdukur vetja si 90-ta, e kemi diskutuar këtë dhe me Qimin, sepse dhe në 90-ën kështu ishin. Diktatura, e cila doli lakurik para shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve, para gjithë opinionit kishë mbaruar, në bashkoj në shesh të gjithëve, socialdemokrat, konservator, ballist, antikomunist, edhe komunist, idealist, edhe socialist, edhe të punës. Aty u mblodhën të gjithë sepse i bashkoj një, regjimi komunist, i bashkoj diktatura. Sot kemi ardhur prapë në këtë fazë. Kur kam ardhur ditën e parë këtu, ju them të vërtetën, kam ardhur me ndroje. Erdha me ndroje sepse do thoshi, po ky është politik, çfarë do këtu? Këtu është shoqëria civile, janë aktorët, janë artistët. Çfarë do këtu? Dhe erdha kështu anas pash, pash ishin edhe 2-3 të tjerë nga politika dhe qendrova. Qendrova sepse isha ardhur me bindje, nuk më dërgoi as partia, as kusht tjetër. Dhe që atë ditë, nëse do më pyesë dikush, do më thoshte pse ke ardhur, do të thosha që kam bërë zgjedhjen. Midis partisë dhe teatrit, të zgjedhja. Sepse unë këtu pash atë ditë që kam ardhur, edhe nga fjalimet, nga mitingjet, nga gjithçka që është këtu, kam parë dhe kam konstatuar që këtu ka liberal, libertin, konservator, neoliberal, socialist, nëse dhe neo-marxist, marxist, ku t'junë, i janë të gjitha ngjyrat. Dhe këtu jemi falë dhe merita për këtë që në bashkoj të gjithve është e një njeriu. Falë psikopatisë se Edi Ramës, i cili kërkon që t'u imponojë shqiptarëve shijet e ti perverse estetike. A i kërkon që ne të shijojmë të njëta ngjyra si a i, të mendojmë si a i, të flasim si a i, mos t'a kundështojmë se pastaj nga shanë, nga nëna, nga motra, nga gjithka. Ne duhet të ecim si shto taj, si shta në kavaj, të ecim 2-3 veta në kratë njëritet dhe jorë në resh për një. Ne duhet të dalim nga shpia dhe të vemi të marim bugër në dyqan me këmë, jo me makinë, sepse këshu kalujem në obezitet. A nuk ishte kuj që sa mori pushtetit, kërkojti në imponotin të shijet të ti estetike dhe kuku edhe përveshse? Prandaj, ja ku doli ditë përveshjoni ti, kuj është fundin, është balëfaqimi i vërtet, midis të vërtetës dhe gënjeshtrës, midis krimit dhe ndeshmërisë, midis lishmërisë dhe palishmërisë. Dhe këtë në dorë e kemi ne, e kini ju,
E keni ju që jeni tulli ata që dolën vjen në sheshi, ka qenë fantastike. Ka qenë jashtëzakonshme. Ka qenë një manifestim që për herë të parë më duket, nuk më mund tjetër, që të kemi bërë intelektualët, truri dhe më të mirët e shoqërisë shqiptare. Dhe kur vjen ky moment, do të thotë që këtu ka ndërgjegje, do të thotë që këtu ka lëvizje, do të thotë që këtu do të ketë një reakcion pozitiv ndaj së keqes, ndaj asaj që duhet të ishte në fakt dhuna racionale e shtetit, por që ka kaluar në instrumentalizim të shtetit ndaj të vafit, ndaj të objektit, ndaj diskush që s'ka përkraje. Dhe këtëm dhe njerë të partia dhe mbylla, ka shumë të partit politike të opozitës që thonë, teatri është vetëm një nga çështjet, janë në 10-ra qindra çështje, e tha dhe avokati, ashtu është. Ashtu është janë në 10-ra mira çështje që kanë qytetarët, dikush ka për pronën e tij personale. Hajde këtu, sepse Edi Rama edhe ty do ta marrë atë pronë. Dikush ka problem sepse i ka ngjenur bostani në fush dhe po i prishet. Ka marrë kredi për atë gjë. Dhe s'ka kush i lezot. Hajde këtu, se këtu është palishmëria, këtu është abuzimi, këtu është ekonomia kriminale që dëmton ekonominë e ndershme. Hajde këtu, të protestojmë gjithë së bashku dhe dalim në bulevard më shumë herë tjetër. Dikush thotë që dalim ose është raporti midis sasisë dhe cilësisë. Jo me jo, këtu ka dhe sasi, ka dhe cilësi, por rreth parë ka cilësi, dhe cilësia është ajo që ta dha mundi sasinë e keqe që kërkon Edi Rama me këto media të të blera, me atë kazan që tha vetë që do të intimidoj dhe ka lënë, pra sistemi ka dalë lagurit në gjitha pushtetet. Dhe këtë sistem do të shëmbi maturia, mençuria, rezistenza. Unë fakt vin nga një zonë që se kemi problem të apërdorim edhe Grushtin, edhe Shkopin, edhe Kërbaçin e gjithçka. Por unë këtu, vi të them, rezistencë pajësore, rezistencë intelektuale, rezistencë të mirë, rezistencë që të rezatoj, dhe të bëjtë gjithë shqiptarët, të mendoj dhe të dhëmbi, që ju nuk keni dalë këtu për interesa personale, po kemi dalë këtu për historinë e këtij vendi, kemi dalë këtu për memorien, kemi dalë këtu për lishmërinë, kemi dalë këtu për të nesërmen e familjeve tanë. Ju faleminderit dhe i bëjmë lidhur që janë shumë shumë se sa që kanë qenë në shesh këtu në shtetin, po janë të heshtur dhe kërkojnë akoma më shumë prova dhe rezistencë nga ana juaj. Faleminderit dhe suksese. Jam i bindur që do fitojmë me këtë votim, nuk do të shëndet.